Në përvjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës nga Washingtoni ka ardhur një mesazh i drejtpërdrejtë i mbështetjeve politike dhe strategjike. Presidenti amerikan Donald Trump, përmes një letre zyrtare drejtuar homologëve të tij Vjosa Osmani, ka përgëzuar qytetarët e Kosovës për rrugtimin shtetformues dhe arritjet e vendit ndër vite. Në mesazh, kreu i Shtëpisë së Bardhë thekson se lidhjet mes dy vendeve mbeten të forta dhe të qëndrueshme, duke nënvizuar se SBA-ja vazhdon të mbështesë sovranitetin, integritetin territorial dhe orientimin euroatlantik të Kosovës. Ai ka falenderuar institucionet dhe popullin e Kosovës për bashkëpunimin e vazhdueshëm në nismat për paqe dhe stabilitet ndërkombëtar. Trump ka veçuar rolin e Kosovës në angazhime ndërkombëtare, duke e cilësuar atë si partnere të besueshme të Washingtonit. Në këtë kuadër, ai ka përshëndetur përfshirjen e Kosovës në iniciativën e njohur si Bordi i Paqes, e cila synon forcimin e bashkëpunimit mes shteteve për siguri dhe zhvillim. Letra nënvizon gjithashtu perspektivën për thellimin e përbashkët ekonomik përmes arritjes së shkëmbimeve tregtare dhe investimeve të ndërsjellta. Sipas presidentit amerikan, partneriteti mes dy vendeve pritet të zgjerohet dhe më tej, duke krijuar mundësi të reja për zhvillim dhe stabilitet në rajon. Mesazhi i Washingtonit shihet si një konfirmim i vazhdimësisë së mbështetjes amerikane për Kosovën, veçanërisht në fushat e sigurisë dhe diplomacisë, dhe një sinjal i qartë se aleanca mes dy vendeve mbetet një nga shtyllat kryesore të politikës së jashtme të Prishtinës.